Federata e futbolit të Macedonis zyrtarish ka konfirmuar se si Ljubinko Drullovic nuk është të seleksionuës si Macedonis, ndërsa në mbletin e sotme, kshili drejtues ka vendosur që ushtruesit e tyres seleksionuës të emërohet treneri i rabotniqkit Igor Angelovski, i cili ishte ndimës treneri dheri tashëm, ndërsa Argent Beqiri vazhdojnë të mbaj rolin që e kishte para prakisht. Këtë për televizionin tonë e deklarojnë në nënkryetari i Federatas Futbolistike të Macedonis, Muhammed Sejdini, Igor Angelovski dhe ndihmësi i tij Argen Beçiri do të drejtojnë Maqedoninë në dy ndeshjet kontrolluese në Shkup me marin e zgjidhjes së Libanin. Pas vitit të ri do të vendoset se kush do të jetë në krye të reprezentacionit të Maqedonisë, tha ai.